Jeta në moshë të shtyrë është e rëndë, por për çiftin bashkëshortor nga mirëdite e gostivaret është shëndruar në një tmerr të vërtet. Ata nuk po e vuajnë vetëm peshën e viteve, por edhe atë të vuajtjeve nga smundja që 12 vite më pare ka goditur 69-vjeçaren Asibe Nuredini, duke e lënë të palëvizshme përgjithmonë. Bashkëshorti është 24 orë në shërbimin e saj, sepse ajo vetë nuk mund të lëviz nga shtrati as për nevojat elementare. Niazi Nuredini ankohet se tash rrezikojnë të humbasin edhe ndihmën sociale që e marrin nga shteti në vlerë prej 4500 denar, sepse mendimi konsiliar që kanë sjell komisioni mjekësor i ka ardhur negativ, edhe pse ka dorëzuar komplet dokumentacionin ashtu sikurse viteve të kaluara. Dhe ky nuk është refuzimi i vetëm që është bërë sa herë që ka kërkuar mbështetje financiare nga shteti për gjendjen shëndetësore të bashkëshortes së tij. Unë me shoqen që 12 vjet që është e paralizuar me shoqen. E deri tash një 2 vjet mas nuk mora tugja negat, si thon, ja. E mrapa e mora atë drejt që e mora. Deri si mjet. Si mjet më kanë refuzuar mu pi. Atë më ka erdhur para rëshenjë më ka erdhur. Qi i e i refuzohu pi asaj ndime, nuk takon ajo ndime. Shta e nuk e di ku ta nkohëm të tërkunde, unë e i thash atë e në ke social në atë. Ju pse zvini ta shifni vetë, e kanë drejtën ato duhet me drejta, vin ta shohin këtë, nuk vin. E në si kanë dhonë deklaratat, unë i pregadita dokumentat kretë, va dërzoa, va duhet dhe një dokument, kretë në regull dokumentat, i pranohu, një morë, një qohë, e në më ka erë negativ të thana që pra po unë nuk kome në vakët shkuj, shumë s'kom ku t'jaloj këtë. Për t'garen, për t'maru dokumentat asi, o djere kum që unë shkup me shpenzimet e mëja, me kret asi, për një ndim mobil nost atje, edhe atë më kanë refuzohu. E kjo u duke shumë t'i thona 4500 dinar, shumë u duke ndim për këtë. Vetëm bilacet këto në su një morë për një mujën. Dhe ky zotri, ndonë se në mosh, duhet të bëj gjithë shka vetë, pa u ndihmuar nga askush, përfshirë këtu, punët e shtëpis, ushqimin, mirëmbajtjen e shtëpis dhe kujdesin dhe bashkëshortes në çdo sekond të jetës. Dhe nëse e pyet se si po ia del, përgjigja e tij është, shpirti im e di, sepse për të ndjerë peshën e vuajtjeve të tij, duhet të kalosh në lëkurën e tij. Andaj thotë se shteti në vend se t'i ndihmoj këta njerëz edhe me trajtim adekuat, u andalon edhe atë ndihmë të vogël financiare që ju takon. Pa sa ka qenë vështirë shpirti aty. Pa si të bëjsh me ata, nuk jam kush e di çish pare për këto smundje. Me drejt shteti duhet të ketë spital për këto ison. Si mund të mune 24 orë të jem i lidhët gjithmonë këto. E në qëtaj që ajo ndihmë u duket e shumë që mi jep shteti. Jo, vetë jom. E në 12 vjetë unë jom mëjtë me këtë njeri që këshu, e në sëtë të refuzohat ajo për një shteti që kimi dhonë kontributën e neqë që këto kimi li. Zotri Niaziu e kërkon nga shteti këtë ndihmë, jo për më shirë, por sepse vërtet ju takon. Ajo është i revoltuar edhe nga politika në tanë, që si që thot, as pak nuk shqetsohen nga halet i këtila që ka populli. Politika në tonë duhet të gjonat ti zgjedhin pak ma më erë ti shofin. Ne va kemi dhonë votën atimve. Për herë kanë edhun, kanë kërkohu vota, va kemi dhonë votën për shkëshu, për denisem, për ndima, për asi. Une nuk kum qonë punë shtetit i punësohu të asë një herë. Kum konkurohu kështë disa herë, nuk jom punësohu, kum punohu si bujkë, për para kum punohu si blektor, kemi qonë me hajvonat, asi, ama kemi dhonë kontribut për këtë shtetë. Se unë marë 100 euro penzion, be. A mund bëhet njëri i dare ma ato pare? Për rastin në fjalë, TV2 kërkoi përgjigje edhe nga qendra për punë dhe politikë sociale në Gostivar. Në përgjigjen me shkrim që ushtruesi detyrës drejtor Azbisha Qiri e dërgoi në redaksin ton, thuhet: procedura për ndihmë nga personi tjetër është procedurë e cila fillohet nga mjeku am nëpërmjet terminit online. Përgjegjës për vendimet pozitive ose negative është komisioni kompetent i formuar nga mjekët në klinikat përkatëse. Ne ftojmë institucionet kompetente që të marrin masa dhe të shqyrtojnë formën dhe arsyen se si kanë ardhur në konkludim për të sjellë një vendim negativ. Ne si qendër sociale përpilojmë vendim në bazë të vendimit i cili vjen nga mjekët pjesë të komisioneve,
si qendrë sociale, do të ndjekim rastin dhe do të angazhohemi që dokumentacioni që nevojitet nga qendra jon të jeti kompletuar, thot në përgjigjen e ti, ushtruesi detyrës drejtor në qendrën për punë dhe politikë sociale në Gostivar, Hasbisha Qiri.